njerëz të shkëndër ndodhemi në ambientet e brendshme të teatrit eksperimental Spaj Vogli dhe për arsye sepse kemi për të parë shfaqjen Hamleti, por më tepër ndiqni me report në muajin që nëse ti unë të zakonisht nuk punon në skenën shqiptare, nuk e punuar vetëm në skenën shqiptare, dhe e sa ta herë është kjo që punon në Shqipëri? Është hera e parë. Hera e parë, o, suksese! Hera e parë është, nuk e din që ose dhe hera e fundit, se thonë hera e parë, hera e fundit. Por nga që jetoj në Greqi dhe nga që jetoj 23 vjetë, jam shkolluar në Greqi, kam mbaruar Akademinë e Arteve të Teatrit Kombëtar të Greqisë, në Salonik në vitin 2005, po ju jap informacione. Edhe punoj 10 vjet në skenat të teatrit grek. Aktorë shqiptarë, si të duken, dhe sa e vështirë ka qenë për ty që ti përzjedhësh, që ti përshtaten dhe personazheve të Hamletit? Nuk ishte dash i vështirë, sepse teatri ka vegla, si themi, njeriu gjithmonë në skenë, temat e veprave janë njerëzore, mund të themi që ka shumë aktorë të talentuar, do flasë dhe për ata që nuk u kualifikuan në audicionet, sepse erdhen edhe të tjerë shumë aktorë të mirë, por gjithmonë casting është një, si themi, një gjë e vështirë, sepse duhet të kesh në qëndër skuadrën. Po pse pikërisht Hamleti dhe jo ndonjë vepër tjetër? Këto janë çështje që ndodhin. Shakespeare-i, do themi që një vepër nuk është vetëm vepra, por është dhe autori e para. E dyta është e përkthimi i fanolit, që është, si të themi, një mrekulli dhe një fat për neve.